Turizmi është një nga sektorët kryesor të ekonomisë së vendit, I cili konsiderohet edhe si çelësi kyç për rimëkëmbjen ekonomike që është goditur ndjeshëm nga pandemia COVID-19. Por cilat janë objektivat e këtij viti? Do të jemi të aftë të presim një numër të konsiderueshëm turistësh dhe ç'është më e rëndësishmja, nga cilat shtete Shqipëria ka më shumë shpresa për numër të lartë turistësh. Të gjitha këto do t'i diskutojmë me Ministrin e Turizmit, zoti Blendi Klosi. Fillimisht, cilat janë objektivat tuaja kryesore në nisje të këtij sezoni? Duhet ta pranojmë fakt publikisht që turizmi vazhdon të jetë në thundrën e pandemisë, pra akoma nuk mund të flasim për një turizëm të çliruar nga pandemia. Kjo jo vetëm për ambientin tonë të brendshëm, por turizmi në Shqipëri tashmë nuk funksionon vetëm me turizmin që sigurohet nga vetë qytetarët e brendshëm të vendit dhe nga lëvizjet që kemi në rajon, por në Shqipëri ne kemi shifra të konsiderueshme turistësh që vijnë nga vende të huaja, të organizuara nga vendet e Bashkimit Evropian, sidomos, që janë dhe turizmi më I organizuar, që është edhe burimi kryesor në fakti turizmit në Shqipëri, shqiptarët që jetojnë në Greqi, shqiptarët që jetojnë në Itali, në Evropë, që kthehen për të bërë turizëm në Shqipëri. Dhe përsa kjo raporti I vetë Bashkimit Evropian me turizmin dhe me lëvizjen e lirë është shumë I koklavitur, vendet të cilat jetojnë me turizmin, vendet që e kanë burimin kryesor të zhvillimit të ekonomisë tyre, turizmin, që janë dhe pjesë Bashkimit Evropian, Spanjë, Itali, Greqi, Francë, janë tashmë në diskutim shumë intensiv përsa I përket vendosjes një protokolli të lëvizjes turistike me vendet e mëdha burim turizmi, qoftë të Bashkimit Evropian apo jo, por në Greqi, Gjermani, Angli, Turqia, të cilat jetojnë me këtë biznes. Dhe prandaj nuk është vetëm një problem shqiptar, është problem rajonal. Në rast se do të kemi një lehtësim të kësaj lëvizje të vendeve të mëdha burim turistik dhe dakordësisë që ato të vizitojnë vendet Ballkanit Perëndimor, Shqipërinë konkretisht, do të dalim të kemi disa milion turistë në verën e këtij viti, milion turistë të cilët garantojnë bërjen e biznesit konsiderueshëm, por që garantojnë edhe një turizëm shumë të shtuar në 2022. Pra, 2021 unë mendoj që si objektiv kryesor duhet ketë garantimin e jetës sigurt brenda bërjes turizëm në Shqipëri, por edhe ofrimin e Shqipërisë si destinacion sidomos për në vazhdim, pasi është një konkurrencë jo e vogël me vendet e rajonit dhe ne në këtë konkurrencë kemi hyrë shumë fuqishëm në 2020, kur gjithë pothuajse është mbyllur ne do një politikë të kufive të hapur dhe kontrollit shumë madh të pandemisë brenda vendit, dhe kjo na bëri të fitonim tregun e rajonit, shumë më tepër serb, Maqedonisë Veriut, Malazez vizituan Shqipërinë, po ashtu nga destinacionet që ne I kishim pothuajse të panjohura, Ukrainë, Bielorusi, po ashtu Polonia zgjodhi 2020 dhe kjo I bëri që në 2021 të kemi shumë numra. Kemi filluar charterat e parë nga këto vende, Izraeli po ashtu ka filluar të fluturojë në Shqipëri, që është një shenjë shumë e mirë, dhe kjo do na shërbej shumë për të garantuar thash pasjen e biznesit jo vetëm të mbijetesës në 2021, por edhe të bërjes ekonomi, e më pastaj për të vazhduar si në destinacione qëndrueshëm dhe në vitet në vazhdim. Zoti Ministër, ju pak ditë më parë keni pasur 2 takime të rëndësishme, një me homologen tuaj në Serbi dhe në Greqi. Keni arritur 2 dakordësi, njëra për hapjen e kufive pra të lëvizim pa kufizime me Greqinë dhe tjetra për oferta të përbashkëta turistike me Serbinë. Po t'i sqarojmë pak më tepër ku konsistojnë këto 2 dakordësi që keni arritur? Përsa I përket Greqisë, vazhdon ngelet një partner shumë I rëndësishëm në botën e turizmit me Shqipërinë, jo vetëm për shkëmbimin e ndërsjellë, pra jo vetëm të shqiptarëve që jetojnë në Greqi dhe vinë bëjnë turizëm në Shqipëri, por dhe shumë shqiptarë që shkojnë dhe bëjnë turizëm në Greqi, por padyshim edhe të lëvizjes ndërsjellë të qytetarëve, por natyrisht edhe nevojën shumë madhe që kemi për kufi të hapur në zonën e jugut, sidomos zona e Saranës, e vuan shumë mungesën e turistëve që vinë nga Korfuzi dhe prandaj dhe nga kufiri I Gumenicës, Janinës, pra zona që është pak më në jug, prandaj një dakordësi brenda Bashkimit Evropian edhe një dakordësi që kemi me qeverinë greke në sektorin e turizmit që kjo proces të përshpejtojë për vendosjen e protokollit të lëvizjes brenda Shqipërisë dhe Greqisë, do na ndihmojë shumë që të kemi këtë turizëm të munguar në vitet e kaluar dhe ta afrojmë me guxim në 2021. Dhe kjo do të jetë një gjë jashtëzakonisht e mirë, ndërsa përsa I përket Serbisë, Maqedonisë Veriut
edhe vendet tjera të rajonit, duhet të intensifikojmë shumë herë më tepër më bisedimet, marrëveshjet, dhe ka ndikuar shumë klima e mirë ndërqeveritare, sidomos me Serbinë, dhe kemi numër të jashtëzakonisht shtuar të turistëve serb, por më shumë se kaq interesin shumë madh të operatorëve turistik. Në këtë vit do të kemi numër goxha të mirë të këtij turisti, por pashtu me kolegen serbe dakordsuam që të kemi një vizitë të operatorëve turistik shqiptar në Serbi, vendosjen e komunikimit të drejtë për drejtë ndërmjet operatorëve turistike dhe shtimin e lehtësirave që duhet bëjmë që ky biznes të jetë i qëndrueshëm, të jetë funksional, edhe të kemi dakordsi që të vazhdojë. Infrastruktura e ndihmon shumë këtë aspekt, por mbi çdo gjë tjetër e ndihmon shumë politikat e fqinjësisë mirë në Ballkan, edhe politikat e Schengen ballkanik do ta ndihmojnë jashtëzakonisht shumë Shqipërinë turistike që të funksionojë si një destinacion dhe një zgjedhje e parë e rajonit. Ky besoj do të jetë një nga objektivat kryesorë të Ministrisë së Turizmit shqiptar, e natyrisht diplomacisë ekonomike shqiptare, që do duhet vendosi prioritetin e turizmit në Shqipëri si destinacion kryesor dhe zgjedhje kryesore vendeve të rajonit. Në fakt ne jemi zgjedhja e parë për një numër të konsiderueshëm turistësh, po të marrim 2019-ën kemi pasur sukses goxha të lartë mbi 5 milion turist, edhe në 2020-ën rreth 2.4 milion, por nga operatorët na ngren gjithmonë një shqetësim. Ne kemi numër të lartë turistësh, por të ardhurat të pakta. Pse ndodh kjo në Shqipëri sipas jush? Tani duhet ta kuptojmë që po flasim për një industri. Edhe si industri ka rregullat e saj të funksionimit. Si industri nuk mund të jetë më një turizmi nuk është më një, edhe është kuptuar, nuk është më një gjë vetëm relaksimi. Pra për turistët, për qytetarët është një aset relaksimi, po për industritë është një aset ekonomik. Dhe si i tillë duhet të ketë rregulla të forta të funksionimit, duhet të ketë politika të drejta të çmimit dhe ofertë dhe kërkesës. Dhe shtimi i kërkesës ka ndihmuar që të kemi tashmë investime të qëndrueshme në hotelerin shqiptare, sepse pasja e turistëve tuaj, pasja e turistëve që harxojnë para, kërkojnë shërbim më të mirë, ka krijuar nevojën gjithmonë më të madhe që të kemi dhe shumë më tepër burime të akomodimit. Prandaj them që kjo politikë vazhdon të ndihmojë njëra tjetrën, pra shtimi i numrit të turistëve shton nevojën për akomodim, nevojën për shërbim, por po ashtu shtimi i këtyre kërkon rritjen e çmimeve, rritjen e ekonomisë, edhe mendoj që edhe pse kemi diskutime të mëdha për sa i përket çmimeve, ne vazhdojmë të jemi fatlum sepse kemi edhe një ofertë të pranueshme turistike, por natyrisht ofertë të shtrenjtë turistike, e cila krijon dhe ekonominë në fakt. Prandaj nuk duhet të jemi as pak të fshehtë ka shi këtij debati që duhet të krijojmë shërbime të cilësore në turizëm, duhet të krijojmë para nga turizmi, sidomos nga turizmi i munguar në Shqipëri që është turizmi i detit, turizmi blu, dhe është turizëm i cili është po ashtu i shtrenjtë që prodhon të ardhurat dhe të kemi këtë dakordsinë që akoma jemi konkurrent në rajon, sepse paraja e harxhuar në Shqipëri për turizëm akoma ka vlerë. Pra në rast se në vendet Greqi, Kroaci kemi çmime të jashtëzakonisht larta që i kanë larguar një lloj turizmi, këta akoma zgjedhin Shqipërinë, por Shqipëria nuk duhet të kthehet në destinacion e vendit vetëm të lirë, pasi kjo e shkatron turizmin dhe është një aset i munguar për ato që thash në fillim, për pasjen e një industrie të vërtet turistike që prodhon para. Në rast se të gjitha gjërat, le të themi, të gjitha lëvizjet shkojnë ashtu siç ne presim, që të jenë optimiste dhe të suksesshme. Do mundet që Shqipëria ti kapërcej humbje që i shkaktoi pandemia vitin e kaluar në sektorin e turizmit? Gjithë bota tenton që 2019 ta kapi për 5-6 vjet, pra të arrijë në 2019 në 5-6 vjet, pasi goditja është shumë e madhe, më e madhe goditja historike që ka pasur sektori turizmit. Ne kemi mundësinë që 2019 ta kapim për të paktën 2 vjet, pasi jemi akoma pra 2022 ne mund t'i afrohemi 2019, pasi akoma jemi një vend në zhvillim të resorteve turistike, akoma jemi në zhvillim të ofertës turistike, pra jemi akoma, unë kam bindjen e thellë që shumë shpejt ne do ta kapim 10 milion turistë tuaj në vendin tonë, por po ashtu sot në momentin që flasim jemi akoma
në 1/3 e ofertës turistike që të ofron Shqipëria. Jemi akoma një vend që ka nevojë shumë më tepër për investime në hoteleri, shumë më tepër investime në infrastrukturë, jo vetëm investime në para, po investime në know-how, në përgatitje të njerëzve për destinacione turistike, pra duhet të mos humbasim në 2021 nga mungesa e turizmit cilësinë e shërbimit. 2020 dëshmoi që jemi të përgatitur, hotelierët nuk e ulën cilësinë e shërbimit, por kjo nuk duhet na ndodhi në 2021. Në rast se këtë vit gjithçka shkon ashtu siç është parashikuar, sa turist mund të kemi? Nga operatorët thuhet mbi 3 milion. Ne rreth 3 milion i patëm në 2020, megjithse do duhet të pranojmë që janar shkurt i 2020 ishin të mirë, na goditi tërmeti. Ky vit ka filluar me më pak se sa 2020 nga pikpamja e muajve të parë, por unë kam bindjen që ne do të kalojmë në 2020 me diferencë në numër të turizmit, por kjo gjitha varet se si do shkojë situata pandemisë. Pra, është gjëja më e vështirë në këtë moment është të parashikosh shifra kur nuk dim vendimarrjen e vendeve të tjera dhe natyrisht edhe të vendit tonë nga pikpamja e menaxhimit të pandemisë. Shqipëria është një vend atraktiv edhe sa takon pjesës së pandemisë, pasi kemi numra të ulta infektimesh, por ashtu kemi edhe numër tepër të ulët fatalitetesh. Por në rast se Bashkimi Evropian vendos të jetë përsëri strikt, ashtu siç ka qëndruar deri tani, pra lëvizjet vetëm brenda vendeve të Bashkimit Evropian, çfarë do të ndodhë me turizmin në Shqipëri? E thash që nuk do të jemi pesimist, është një politikë e cila nuk varet nga ne, prandaj nuk bëjmë dot analizë mbi çfarë vendimarrësh do të marrin vendet e tjera. Ne po bëjmë të gjitha lëvizjet diplomatike për të ofruar këto shifra që ne kemi të shumë të mira të menaxhimit të pandemisë, por gjitha do të jetë pastaj një pjesë e punës vazhdueshme dhe do të shikojmë. Për të përqendruar në vend, si po vijohet me lejet? Kanë aplikuar operatorët, kanë nisur le të themi në Albania, janë mësuar? Është viti i dytë që ne menaxhojmë në mënyrë të përqendruar vijën bregdetare si një aset i jashtëzakonshëm kombëtar. Vitin e kaluar patëm një sistem jashtëzakonisht shumë pozitiv, i cili garantoi që të kishim një ndarje shumë transparente të plazhës, vetëm për sa i përket hotelierëve, strukturave që afrojnë shërbim, por pra që garantojnë higjienën edhe menaxhimin siç duhet, pastërtinë, dushet, banjot, rojet e plazhit që janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm. Përsëri e kemi hapur këtë sistem, përfituesët e fundëm janë bashkitë, ata do mbledhin të ardhurat që vinë nga menaxhimi i vijës bregdetare, por ka pasur aplikime deri tani? Aplikimet që do vinë për sistemin e Albania janë gjitha transparente. Unë i kërkoj të gjithë operatorëve të nxitojnë për të aplikuar. Janë rreth 1800 aplikime sot që flasim për gjithë parcelat, por do të gjykojmë që këto aplikime të shkojnë vetëm poseduesve të hotelerisë dhe atyre që garantojnë gjëra shumë thjeshta në fakt, higjienën, pastërtinë, ruajtjen e plazhit, kontratën me një Baywatch dhe sigurinë e detit, pra të kenë vizuar detin, ato rregulla të cilat tashmë le të themi kemi krijuar një standard, jemi në vitin e tretë që kemi jetë shumë pak të humbura në det dhe po ashtu zero aksidente në ujë nga mjetet e shpejtësisë dhe mjetet e lundrimit. Kështu që do duhet ta ruajmë këtë standard fituar dhe ta çojmë atë, ta avancojmë atë më përpara. Dhe pyetja e fundit është për protokollet anti-Covid që do zbatohen këtë vit. Në fakt, operatorët nuk është se kanë pritur shumë pozitivisht pjesën e vendimit të komitetit të ekspertëve për ta lënë në fuqi mos lejimin e muzikës pas orës 22 dhe orën policore në 23 nga data 1 qershor. Si do të vijohet më tej? Do të ketë kontrolle në terren për të shmangur të gjitha abuzimet që mund të bëhen apo për të garantuar shëndetin e turistëve? Tani, vendimarrja e grupit ekspertëve është e pa negociueshme. Edhe duhet ta pranojmë që edhe pse jemi në kushte të vështira, përsëri Komiteti i Ekspertëve të Ministrisë së Shëndetësisë në Tiranë ka marrë vendime shumë liberale se sa vendet e tjera dhe prapë jemi, le të themi, avangard për sa i përket lirisë së bërjes së turizmit në Shqipëri, por kjo nuk mjafton. Na duhet që ta kuptojmë që pandemia akoma s'ka mbaruar dhe duhet jemi shumë strikt. Po ashtu do duhet kujtoje që oraret janë të muzikës po të njëjta me vitet e tjera, pra kemi kufizim orare muzike, pasi Shqipëria është një destinacion jo vetëm për festat, është një destinacion për shumë pushues, cilët duan qetësi dhe këtë do duhet t'ia garantojmë.